Zhaklin Lekatari duket tashmë se ka dhënë mendimet e saj për sa i përket banorit të preferuar, personi që do të largohet ditën e sotme nga Big Brother VIP Albania, se si po luajnë banorët strategjia e tyre grupet brenda shtëpisë së Big Brother, dalja e Efit, dobësimi apo fuqizimi i Luis Ellit, hyrje të reja. Këto janë disa nga tematikat që opinionistja e Big Brother VIP Albania Zhaklin Lekatari pritet të komentojë ditën e sotme në studion më gjigante në Shqipëri, Big Brother VIP Albania.